Drejtoresha e organizatës juqeveritare Agroeco, Shadia Regepi, ka pritur sot në një takim pune Ferdezi Sulejmanin nga Shoqata për të drejta njerëzore të grave Besa 2003 nga Kumanova. Tema të diskutimit ishin bashkëpunimi ndërkufitar në mes të Republikës së Kosovës dhe asaj të Maqedonisë, por edhe në mes të qyteteve të Gjilanit dhe Kumanovës, vendosja e pikës kufitare në fshatin Stančić dhe shkëmbimet e përvojave e zhvillimi socioekonomik në këto dy vende fqinje. Shadia Regepi nga Agroeco theksoi një projekt që këto dy organizata patën realizuar në vitin 2003, e që fal këtij bashkëpunimi janë takuar sërish kësaj radhe për të lobuar në vendosjen e pikës kufitare. Organizata Agroeco në bashkëpunim me komunën që është në vitin 2003 ka realizuar një projekt që ka prek bashkëpunimin ndërkufitar mes Gjilanit dhe Kumanovës. Ky projekt është realizuar në bashkëpunim me organizatën Besa e cila vepron në Kumanov dhe do thot delegacionin atje në Kumanov. I gjithaj bashkëpunim ka rezultu me disa aktivitete që kanë qenë shumë të rëndësishme për dy komunat ose për dy vendet. Sot jemi prapë me zonën Ferdezi Sulejmani këtu për të bisedu për mundësinë e bashkëpunimit edhe për të ardhmen në mesin e këtyne dy komunave. Fillimisht ka qenë iniciativë e cila është mirëpritë edhe nga institucionet që të bëhet rregullimi i infrastrukturës rrugore që lidhen këto dy zona, pjesën e Gjilanit me Kumanovën, pjesa nga ana Kosovës këtë punë vetëm e të patën krymë vite më parë, kove të fundit tash kemi informacione se dhe pjesa nga ana Maqedonisë ka përfundu investimet në atë pjesë dhe do të shqeqoj mundësin se si të lidhen bashkëpunime dhe si të forcohet roli i dy komunave në këtë raport. Ndërkaq Ferdezi Sulejmani nga Shoqata Besa 2003 tha se pika kufitare do të lehtëson televizion më të shpejtë të shqiptarëve andej dhe këndej kufirit e do të ndikonte në zhvillimin ekonomik të këtyre dy qyteteve. Po shpresojmë që ndoshta shumë shpejt kjo lidhje do të fillojë të funksionojë edhe me hapjen e vendkalimit kufitar, se qysh atëherë projekti jone ka pas qëllim lobimin për hapjen e vendkalimit kufitar. Kjo rezulton me atë që ndërtimi i rrugës edhe në anën e Maqedonisë ka përfunduar, qytetarët janë shumë të gëzuar dhe shumë të lumtur që ka filluar një lëvizje e njerëzve, sepse nuk do të ketë nevojë që të bajnë një rreth e rrotull të sillen për të ardhur në Gjilan ose në Kumanov. Kjo është një relacion shumë i shkurtër për gjysmore ose 45 minuta vim dhe shkojmë të njëjtë tjetri, kjo do të ndikojë shumë edhe në zhvillimin ekonomik mes dy komunave, po do të ndikojë shumë edhe në afrimin mes qytetarëve të Gjilanit dhe Kumanovës. Sulejmani mëtej thekson se deri më tani vështirësit për të hyrë në teritorin e Kosovës kanë qenë evidente, gjërsa uron që të miren hapa konkret e të shpejt si në nivel lokal ashtu edhe në nivel qëndror. Sigurisht që ka vështërsi, sepse ja për shembullun sot më dash të vi nga ana e Preshevës, Bujanovci Preshevë, domethënë, edhe të bëj rreth rrotull, domethënë dikon rreth 2 orë rrugë, po në për qytetarët e Kosovës është edhe më vështirë se ato duhet të vinë ka Kablaca. Kurse me hapjen e këtij vend kalimi kufitar për gjysmore janë Maqedonia ose ne jemi për gjysmore në Gjilan. Kjo ka një rol shumë të rëndësishëm edhe për zhvillimin ekonomik të dyja qyteteve, sepse normalisht rruga vendkalimet kufitare janë qëllimi kryesor për komunikimin mes qyteteve dhe shteteve normal edhe për zhvillimin ekonomik të rajonit, sepse deshëm apo zdeshëm ne jemi me një rajon balkanik i cili na lidh fizikisht edhe shpirtërisht. Projekti vitit 2003 i realizuar nga organizata Agroeco në bashkëpunim me komunën e Gjilanit dhe shoqatën Besa 2003 nga Kumanova, pati realizuar aktivitete dhe bashkëpunime të shumta në këto dy qytete, duke kontribuar kështu dhe krijuar raporte të qëndrueshme në mes të këtyre dy organizatave vepruese në dy qytetet përkatëse. Vlen të theksohet se nga ky projekt është themeluar shoqata e bugjve Agrounioni në Kumanov, i cili vazhdon aktivitetin edhe sot. Ndërkaq sot në Gjilan, përfaqësueset e këtyre dy organizatave janë bashkuar sërish për një kauzë të ngjashme në thellimin e këtij raporti, por me synim pikën kufitare në fshatin Stančić.